Policia e Shkodrës këtë të premte ka bërë të mundur zbardin dhe dokumentimin e disa vjedjeve të ndodhura në qarku në Shkodrës. Nga strukturët e drejtoris vendore të policisë Shkodër, në bashkëpunim e Komisariatin e policisë Malsi e Madhe, undalua shteta si në kërkim, me ndadet vejnë ca. 27 vjeqë banuas në fshatin Gril, Malsi e Madhe, Dalimi i tij u bë pasi Prokuroria e Gjyqësor Shkodër ka nxjerr urdhër ndalimi për veprën penale të vjedhjes, parashikuar nga neni 134 fraksion 1 i Kodit Penal, pasi ky shtetas ka kryer disa vjedhje dhe konkretisht Me datën 27.5.2018, në lajgjen Vasil Shanto në Shkodër, ka vjedhur automjetin në pronosi të shtetasit me inicialet gjëqë. Me datën 27.5.2018, në lajgjen që malë stafa në Shkoder, ka vjedhur mjetin në prënësit të shtetasit me inicialet FG. Me datën 14.10.2018, në fshatin vrak malësi madhe, i ka vjedhur shtetasit me inicialet EG, mjetin dhe një bagotit të trash, materialet ju referuan prokurorisë rrethe gjyqësor Shkoder për vërprimet e mëtejshme.